إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندرور باسم تاع فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى إذن مند صي që ta adhurojmë atë dhe na bëj ne rob të ti, të cilët i binden ati dhe urreve të profetit të ti sallallahu alaihi wasallam. Salavatet më të mira i takojnë profetit fundit, vulës së profetëve, ati i cili ishte dritë prej Allah subhanahu wa ta'ala, udhëzues për mbar njerëzimin në rrugën e drejtë. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kjo është një ditë madhështore në të cilën besimtarët madhërojnë Allahun e madhëruar dhe therin kurbanet për ta, sakrifikojnë për Allahun subhanu wa ta'ala. Në shenjë madhërimi ndaj Allahut subhanu wa ta'ala, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë për këtë ditë: dita më madhështore tek Allahu është dita e kurbanit, dita e kurban bajramit. Kjo është dita më madhështore tek Allahu subhanahu wa taala, sepse në të besimtarët therin kurbanet e tyre dhe afrohen tek Allahu me një lloj adhurimi madhështor, të veçantë, i cili nuk i ngjan adhurimeve të tjera. Ky adhurim është një lloj sakrifice ndaj Allahu subhanahu wa taala. Nuk ka për të mbërritur tek Allahu i madhëruar as gjaku dhe as mishi i kurbanit, por ka për të mbërritur devotshmëria jonë, o vëllezër. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk pranon prej asë një personi ndo një pun, po që e sa jo nuk i plotëson dy kushte. Këto dy kushte janë sinceriteti, kështi pari, edhe kushti i dytë është që kjo vepër të bëhet si pas ligjeve që ka vendosur Allahu i madhëruar në Kur'anin famlart, në Kur'anin madhështor e të ndëruar, edhe në ato ligje të cilat i ka vendosur profeti sallallahu alaihi wasallam me lejën e Allahut madhëruar. Çdo person që nuk e adhuron Allahun në bazë të këtyre dy kushteve, adhurimi i tij është i papranuar dhe si rezultat ai është i humbur tek Allahu subhanahu wa taala dhe nuk shpreson shpërblim dhe as shpëtim për zjarrin e xhenemit nëse nuk pendohet përpara vdekjes. Vëllezër nderuar, ne sot gjendemi në këtë lloj vendi pikërisht në këtë ditë për të zbatuar sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka treguar në hadithe të qarta dhe të sakta që adhurimi i agjërimit të Ramazanit dhe adhurimi i kurbanit bëhen me vërtetimin dhe shikimin e hënës së re, të cilën e ka bërë Allahu shenjë për njohjen dhe fillimin e këtyre adhurimeve. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'an: Yes'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal-hajj. Të pyesin ty për hënën e re. Al-ahilla është shumë si fjalës hilal, dhe hilal quhet hëna ku është holë e re. Thuaj, këtë hënë ka bërë Allahu për caktues kohor për njerëzit edhe për haxhin. Domethënë Allahu më dhuar hënën e ka bërë për caktues kohor, me anë të së cilës njerëzit të njohin kur fillojnë adhurimet e tyre. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam e ka ndaluar rreptësisht përdorimin
e për llogaritjeve astronomike në njohjen e fillimit dhe ndalimit dhe mbarimit të muajve hënor për çështjen e adhurimit. Pse? Sepse umetet e mëparshme përpara muslimanëve, Allahu i madhëruar u bëri atyre detyrë sikurse neve, që ta adhurojnë Allahun me anë të hënës dhe në kohën që përcakton Allahu i madhëruar, dhe ata nuk e zbatuan këtë lloj gjëje. Dhe për këtë arsye ata humbën nga e vërteta, e humbën atë vlerë të madhe që kishte dhënë Allahu i madhëruar, dhe e ndryshuan ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye profeti sallallahu alaihi wasallam i thotë umetit të tij: ne jemi një umet analfabet që nuk shkruajmë dhe nuk llogarisim. Kuptimi analfabet vëllezër është që ne jemi një umet që në adhurimet tona që bëjmë ne ndaj Allahut madhëruar, agjërimi, kurbani, namazi e tjera, nuk kemi nevojë për përsaktimin e këtyre adhurimeve, nuk kemi nevojë për prologaritjet astronomike. Ato përcaktohen me shikimin e lirë të hënës, me shikimin e lirë të syrit të hënës, të cilin e bën çdo njeri që ka shikim të mprehtë. E ka bërë Allahu i madhuar të fe kaq të lehtë që të ketë mundësi ta zbatoj atë ai që është mjek, doktor, shkencëtar më radh, dhe ta zbatoj që është bari, ai që jeton i vetëm në përmale. Kjo fe i ka barazuar njerëzit. Të gjithë përpara Allahut janë krijesa. Dhe lidhja e tyre me Allahun nuk është vetëm se lidhja e robit me Zotin e tij, me anë të adhurimit që bën Allahu i madhëruar. Për këtë arsye, nëse njerëzit nuk i zbatojnë urdhën e tij dhe kufijt që ka vendosur Allahu, ata do humbin nga e vërteta. Dhe kjo ditë është një prej shenjave që ka vendosur Allahu i madhëruar. Dhe ka thënë Allahu i madhëruar: "Wa man yu'azzim sha'a'irallahi fa innaha min taqwa al-qulub." Kush i madhëron shenjat e Allahut, kjo është nga devotshmëria e zemrës. Ne vëllezër të gjithë, kur kemi hyrë në këtë fe, kemi hyrë për të bindur urdhave të Allahut dhe përfituar kënaqësinë e tij, dhe nuk kemi hyrë për të kënaqur kryetarët apo parin apo presidentët apo politikanët. Për këtë arsye, ne nuk fusim në llogarinë tonë, nuk fusim llogarinë tonë tek adhurimet tona kënaqësinë e njërit apo tjetrit. Por fusim vetëm llogarinë e Allahut dhe dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa ta'ala ka vendosur disa kufi të cilët nuk pranojnë tolerim, nuk pranojnë kompromisë, të bëjmë në kompromisë në të kotën. Allahu i madhëruar ka thënë në Kur'an: "Wa law ittaba al-haqqu ahwa'um lafasadat as-samawati wal-ardhu man fihin." Sikur të ndiqte e vërteta, dëshirat e tyre do shkatërroshin qiellin dhe tokën e shkëndijës tyre. Nuk pranon e vërteta tolerime. E vërteta vëllezër nuk pranon kompromis me të kotën. Sikurse ata që vendosin ligje me duart e tyre nuk pranojnë që të bëjnë që të shkelin ligjet e tyre. Kështu që ne nuk kemi kurrë të gatshëm për mos i prishur agjendën njërit apo tjetrit që të prishim adhurimet tona, të cilat ne ka bërë Allahu i madhuar me kufi të caktuar. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ne jemi umet që nuk shkojmë dhe nuk llogarisim. Për t'i thënë këtij umeti: o umeti, o umeti islam, juve nuk u takon që ta kryeni adhurimet tuaja në bazë të kalendarit, sepse kalendari nuk lejohet fetarisht. Dhe përdorimi i kalendarit dhe llogaritjeve astronomike është ndaluar tek të gjithë dietarët e hershëm të Islamit. Këtë xhma e kanë të reguar djetarë. Për parë kësa i deshe të tregoj me vëmendje që argumentet fetare janë vetëm tre: Kurani, Suneti edhe i xhmahu i umetit islam. Këto janë tre bazat për të cileve ne e marrim fen ton. Ka thënë Allahu, ka thënë i dërguar e ti dhe ka rënë dakord umetit islam. Nëse përdor një për tyre tre argumenteve në vëndin e vetë, a i është udhëzimi dhe drita që ne në duhet. Edhe për këtë çështje, përsa e përket përdorimit të kalendarit, ka rënë dakord të gjithë dhjetarët e umetit islam që në kohën e selefëve që përdorimi i kalendarit është haram dhe është bidat dhe është humbje, dhe kush adhuron Allahun në bazë të kalendarit, adhurimi i tij është i pasaktë, edhe sikur të qëlloj kalendari njësoj me shikimin e hënës. Atë i xhmau për këtë ka treguar Ibnul Mundhir, Senedi, është dhjetarët e mëdhenj Maliki, Ebul Walid el-Baji, Ibn Rushd el-Kurtubi, Ibn Tejmije, Ibn Hajar el-Asqalani, Imam el-Subki, Imam el-Aini, Ibn Abidin. Ibn Abidin është nga djetarët e medhebit Hanefi,
Nga djetarët e mëdhej me dhejbet Hanefi dhe ka shkut një për rivar më të mëdhej të me dhejbet Hanefi që uatë Hashit ibn Abidin. E them të pra ta që pretendojnë se janë Hanefi, të cilët e shkelin për ditë Hanefizmin me këmbët e tyre në emër të fes. Ibn Abidin ka treguar ndër gjitha djetarë tjerë që përdorimi kalendarë nuk lejohet është haram. Të mëdhejbi Hanefi, Shafi, Maliki, Hambeli, të gjitha mëdhejbe të gjitha djetarët e është haram, është bitat. Kurse përdor ata dhe ecën adhurimin e tij me anë të tij, adhurimi i tij është pas sakt tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe sikur të qelloj adhurimin e tij njësoj me shikimin e anës. E jo më ku adhurimi i tij qellon në kundërshtim me shikimin e anës. Gjithashtu këtë ixhma ka treguar Imam Shokani, Sidik Hasan Khan edhe të tjerë. Janë me 10 dietar, të cilët kanë treguar që gjithë umeti islam ka rënë dakord që përdorimi kalendar nuk lejohet. Nuk lejohet që një të bazohet kalendar. Por duhet bazohet të shikimi hanës, të shikimi lirë. Edhe këte janë duke bërë vëllezërit tuaj në këtë xhami dhe e kam bërë prej disa vitesh. Ne kemi dalë për të shikuar hanën dhe e kemi parë dhe është vërtetuar edhe në bazë të këti shikimi në sot ndodhemi këtu. Dhe e them të lëgjë e para ta që kam pretenduar dhe pretendoj që hana këtu në vëndin tonë nuk shikohet, kjo është gënjeshtër. Hana është parë. Disa herë dhe këtë herë shpardhë në basë këti shikimin e parë, po e bëjmë të dhe gjë. Dhe kjo është tamam ajo që ka urdhëruar profeti sallallahu alajhi wasallam. Pse? Allahu i madhëruar ka bërë hanën shenjë për njerëzit që ata të adhurojnë Allahun e madhëruar. Dhe ka bërë atë shenjë që ata të njohin fillimet e adhurimeve të tyre. Dhe e çuditshme me këta njerëz është që hënën, atë hënën e kanë vendosur mbi minare dhe e kanë bërë shenjë dhe simbol të Islamit. Ndërsa pasaj zbatime në kësaj hëne, ata e kanë nënëshkaluar. Do më dhe në hëne që ka vendosur Allah në qelë dhe ka bërë shenjë për adhurimet, ata e kanë harruar dhe e kanë marrë, kanë vendosur një minare si shenjë. Për që e kanë vendosur si shenjë atër, kur ju vetë nuk e zbatoni ata, merë një vendosur si kalendarën atër mbi minare, mos vendosur që hënën. E them të lëgjeje, dhe kjo është një fatkesi e madhe. Kjo është një fatkesi dhe kjo është një prej gjërave që njerëzit kanë nënëshkaluar nga feja e tyre, dhe po u them. Po që e se ne do të bindemi atyre. Në këtë çështje sot, ne se do na sillin çështje të tjera. Edhe pas një çështje vjen një çështje, pas një vjen një, pas një tjetër vjen një tjetër, edhe kështu do na çojnë humbje. Do na çojnë humbje, do humbim. Ata sot pretendojnë që Islamin ton ta bëjnë Islam të cilësuar nga mbrapa me një emërtim tjetër. E kanë dalë Islamin dy pjesë vëllezër. Islam ekstremist dhe Islam europian. Edhe kërkojmë për i nesh që ne të ndjekim Islamin e Europian. Kjo nuk një vëzven Islame. Islami është vetëm Islam dhe nuk ka cilësimet të tjera. Gjithë kush që i te i kalon kufit e Islamit, që duke e te pruar, duke u bërë ekstremist, ose duke të leruar, duke lënë kufit Allah, ta jesh gabuar. Dhe gabimit i varet nga lëshimet që ka bërë ai shumë apo pak në lidhe me ligjet Allah, subhanu e ta'ala. Kështu që Islami nuk panon e mërtimet të tjera dhe cilësime. Këto cilësime ti mbajnë për vetë ata që i shprehin, se ne Islamin tonë ne kemi vetëm Islam, ashtu si shka thënë Allah i madhëruar, inë në dinë, inë dhe Allah i Islam, feja të ka Allah e parnuar është Islami, dhe nuk ka thënë Islami Europian, ose Islami tolerant, ose Islami ekstremist, ose kyeri, edhe gjithë kjo bëhet pse? Kjo bëhet për t'i ndarë dhe për t'i përçarë muslimanët. Ata të cilët e zbatojnë Kur'anin dhe Sunetin të saktë siç po duam ne ta zbatojmë sot, ata quhen ekstremistat. Edhe këta duan azgjësuar, duan zhdukur nga shoqëria se i bëjnë dëm shoqërisë. Kurse ata muslimanë të cilët janë europian dhe tolerant, të cilët i bëjnë qefin e Europës dhe Perëndimit, ata janë muslimanë që duhet të ekzistojnë. E gjithë kjo pse? Sepse ata nuk guxojnë ta shprehin dot qartë që armiku i tyre i vërtet është Islami, sepse po e shprehin këtë gjë do zgjojnë gjithë muslimanët. Për këtë arsye përdorin këtë lloj opiumesh, të cilat i përçajnë muslimanët në bazë të rregullit për çfarë sundo. Edhe për të thënë njerëzve që ne nuk kemi punë me Islamin, por kemi vetëm me ekstremistat. Në kohë që ekstremizmi për ta kush është vetë ajo që thon tot Allahu Kur'an. Prandaj dhe të parët e tyre kanë kërkuar prej vendeve islame që të hiqin disa pjesë nga Kurani. Kështu ka bërë Perëndimi. Ka kërkuar për vendeve arabe dhe për Arabisë Saudite para disa vitesh që të heqin disa pjesë nga Kurani.
që të heqin xhihadin nga Kurani, të heqin disa pjesë tjera të cilat nuk i përshtaten Perëndimit. Kështu duan ata. Ata vinë për të na vrarë neve, për na përdhunuar motrat tona, edhe na thonë ne hiqim ju disa pjesë Kuranit, hiqim ato fjalë që flasin për xhihadin, hiqim ato pjesë të cilat flasin për mbrojtjen që do të bëni ndaj vetëve tuaj me radhë. Allahu Akbar. E po u them, nëse ne u bindemi atyre në një gjë të tillë si sot, nëse do u bindemi në një gjë më të madhe se kjo, edhe kështu. O edhe inni tebata huwa ahum min ba'di ma ja'aka min al-'ilm innaka idhan min adh-dhalimin. Allahu më dhuar fot. Nëse ti u bindesh atyre, mbasi ka ardhur e vërtetë për Allahu më dhuar, ti je prej mizorëve. Ti je prej mizorëve, i thot. Kështu që ne nuk mund të bindemi atyre në dëshirat e tyre. Gjithashtu dietarët kanë treguar ijma që nuk lejohet të bindesh krijesës në kundërshtim me urdhën e krijuesit. Allahu i madhëruar ka vendosur disa kufi. Ka vendosur që adhurimet tona, agjërimi ose kurban bayrami edhe të tjera bën me hënën ose me diellin, kurse këta thonë jo, ne nuk duam. Nëse nuk doni ju, mbajeni për veten tuaj atë që nuk doni. Sepse ne nuk kemi bërë ndërmend që të bindem juve, por do të bindemi urdhave të Allahut subhanuhu teala dhe dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë arsye ne kemi besuar Islamin ton të pastër dhe kështu duam ta besojmë atë deri në ndjekje me lejen e Allahut mëdhëruar. Ka treguar Sheikhul Islam Taymija, ijma'u në të gjithë dietarëve që nuk ka bindje ndaj krijesës në kundërshtim me urdhën e krijuesit, në bazë të hadithit që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Innam at-ta'atu fil ma'ruf, bindja është në gjërat e mira. E ka thënë këtë gjë profeti sallallahu alajhi wasallam, sepse ai dërgoi disa sahabë në një betejë dhe u vuri aty një të parë. Edhe këtë të parë e urdhëroi që të ecte me ta ku dëshironte dhe ku donte profeti sallallahu alajhi wasallam që të shkonin dhe u tha atyre binduni të parë tuaj. Në një moment caktuar i parë i tyre u mërzit për tyre e tha mblidhni sa trupët bën një zjarr. Mbasi i mblodhën drut. I tha ky person që ishte i pari tyre shokëve të tij, a nuk ju ka urdhëruar ju e profeti sallallahu alajhi wasallam që të mbindeni mua? Than ata po. Tha atëherë unë ju urdhëroj që të hidheni në zjarr. Disa prej tyre donin të hidheshin. Kurse disa të tjerë than, ne prej këtij zjarri duam të ruhemi, prandaj po ndjekim të dërguarin Allahu sallallahu alajhi wasallam. Dhe nuk u hodh asnjë por ran në kundërdit. Kur shkuan te profeti sallallahu alajhi wasallam i tha profeti sallallahu alajhi wasallam, po sikur ata të hidheshin në zjarr, nuk do dilnin më prej tij. Po sikur të hidheshin në zjarr, nuk do dilnin më prej tij. Bindja është gjëra e mira. Për këtë arsye u them o vëllezër, nëse këta njerëz janë të parë tan, edhe unë e vendosë dyshim të idenë para tan sepse ta nuk i kemi vendosur ne, por i ka vendosur shteti. Edhe shteti ka vendosur të gjë do ai dhe jo atë që duam ne. Janë vetë vendosur. Edhe na përdorin neve dhe na prishin adhurimet tona, na thonë që ne ta adhurojmë Allahun kur të pëlqejë atyre dhe agjendës tyre jo atë kur do Allahu subhanahu wa taala. Por ne nuk mund ta kundërshtojmë urdhën e Allahut për të bërë çefin atyre. Sepse po ta bënin çefin atyre, atë do adhuronim ata dhe jo Allahu subhanahu wa taala. Dhe nuk e fusim llogaritë të llojëve me lejen e Allahut. Sa më pak Allahu jetë do pot. Hasbi Allahu ni'mal wakil. Hasbi Allahu ni'mal wakil. Kur shkuan te profeti sallallahu alajhi wasallam, profeti sallallahu alajhi wasallam u tha, nuk ka bindje për krijesën kundërshtim me urdhën e krijuesit. Të njëjtën gjë ka thënë Allahu i madhëruar për prindrit, e ka urdhëruar personin që të bindet prindërve të tij, por me kusht që mos jenë kundërshtim me urdhën e Allahut. Dhe ne nuk mund të bindemi njerëzve në atë gjë në cilën bien kundërshtim me urdhën e Allahut subhanuhu teala. Këtë nuk e lejon Allahu i madhëruar. Dhe as i dërguarit i sallallahu alajhi wasallam. Kur dihet që për llogaritjet astronomike janë të ndaluara dhe bidat në fe me argumentet fetare, të gjitha llojet argumente fetare. Lusallahu më dhuroj të na bëj për ato që ndjekim vetëm të vërtetën dhe largohemi nga kota dhe nga dëshirat e njerëzve. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Lezën dëruar, dietarët që në kohë të hershme kam folur specifikisht për çështjen në cilën ne flasim sot,
kanë folur dhe kanë treguar që njerëzit nëse nuk hesin me shikimin e hënës, nuk lejohet të ndiqen. Dhe të imam Ebu Hanifja, për të cilin ta pretendojnë që janë në medhebin e ti, edhe këta e kundështojnë çdo ditë me dhebin e Ebu Hanifës. Se vetë Ebu Hanifja thot që shamija është vajib, kurse këta grati ka pa shami fare. Ebu Hanifja thot mjekër nuk lejohet truhet, këta i bëjtas, në bas me dhebin Hanefi. Gjithashtu Ebu Hanifja ka thonë këtu, Ebu Hanife ka thënë për të çështë ka treguar Imam Sarhasi në librin e vet El-Mabsut nga Ebu Hanife se ka thënë: Banorët e një vendi agjërojnë dhe fillojnë agjërimin e Ramazanit jo sipas hënës, përpara se shikojnë hënën. Edhe një person tek punë nuk e fillon agjërimin me ta, por e fillon një ditë më mbrapa mbasi ka parë hënën. Pastaj thot ky person i vet agjëron 29 ditë mbas shikimit të hënës, kurse ata agjëron 30 ditë. Thotë Ebu Hanifja, ky person nuk ka për detyrë që të zvendësojë një ditë ta bëj kaza, kurse ata e kanë për detyrë ta zvendësojnë një ata kanë bërë gjunaf sepse kanë lejuar një ditë më tepër dhe nuk kanë hesur sipas sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam. Ebu Hanifja thotë, edhe pse ti je vetëm ti në të vërtetën, edhe pse shumica janë shumë edhe pas kanë hesur të gjithë së bashku, ata janë në të kot përderisa ata nuk kanë hesur me shikimin e anës. Kurse Imam Aliku e ka shpruar qartë, thotë edhe këta ka përmendur Imam Kurtubiu në tefsirin e tij, edhe Ebu Walid el-Bajji, dietarët më dhe Maliki kanë thënë Imam Malikun. Imam Maliku thotë, nëse prisi i muslimanëve hecën me llogaritë astronomike, nuk ndiqet dhe nuk merret për shembull. Nuk ndiqet prisi musliman, nuk ndiqet Imam Maliku. Të njëjtën gjë kanë shprehur edhe dietarë tjerë. Prej tyre është Imam el-Qarafi dhe gjithashtu Senet në mëdhëbin Maliki. Thotë njëtë njërë, thotë nëse prisi muslimanëve esë me për logaritë astronomike nuk ndiqet, por do të ecet me hënë, sepse i gjmau ju me të islam është në kundërshtim këtë gjë. Gjithashtu, dëgjoni këtë histori të çuditshme. Ka qenë një prej dietarëve gjykatës në qytetin Borka, një prej qytetëve të islamit. Ka qenë gjykatës i muslimanëve dhe erdhi urdhër nga halifja. Ky gjykatës quhet Muhammed ibn al-Hubulli dhe historinë e tij ka përmendur Imam Dhahabiu në librin e vet Sir A'lamun Nubala. Ka thënë në përjetën e tij ka thënë që ky ka qenë dëshmor, shpresojmë tek Allahu më dhuar dhe nuk dim gajbin. Thotë shpresojmë që ai ka qenë dëshmor. Për këtë çështje për cilën ne jemi mbledhur sot. Ai ka qenë dëshmor, ka dhënë shpirtin e vet. Kurse sot njerëzit ta sakrifikojnë të palek. Pa asnjë lloj mundi. Muhammed ibn al-Hubulli, Allahu mëshiroj dhe ngrit gradat e larta. Ishte gjykatës. Erdhi urdhër nga halifja, nesër është Bayram. Tha i hënë nuk është parë. Tha ne kemi vendosur me llogaritë astronomike thotë që nesër Bayram. Thotë un nuk marr përsipër gjunafin e njerëzve. I thotë halifja atij, ha? Ky ishte nën pushtetin e tij. I thotë e dakord. Edhe atëherë del një person tjetër fal Bayramin me njerëz dhe me radhë, ky nuk e çel vetëm. E çojnë te halifja, i thot halifja pendohu për të që ke bërë. I thot nuk kam bërë asnjë krim që të pendohem. Edhe atëherë e kryqëzon. Dhe e lë në diell derisa vdes. Kërkonte ujë, nuk i jepte njerëj ujë derisa vdiq. Thot Imam Dhahabiu, i cili ka përmendur historinë e tij në fund fare, thot fela'natullahi 'alaz-zalimin. Mallkimi Allahu qofë mbi mizorët. E vran, pse? Sepse ai thot vërtetën. Pikrisht për këtë çështje, sepse ai nuk pranoi që ta bënte Bayramin në kohën kur nuk ishte Bayram, kur njerëzit e bëjnë e çelin dhe e mbyllin agjërimin e tyre ose bën kurban Bayram me llogaritë astronomike, sepse kjo nuk lejohet fetarisht. Kjo është çështje e prerë, kjo çështje nuk paron diskutime. Ne nuk mund të bindemi krijesave në kundërshtim me urdhën e krijuesit, edhe sikur dalin fetva. Prandaj po u them, mos ja vini veshin këto fetvave, se këto fetva janë kundërshtim me urdhën e Allahut të dërguarit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka në islam asnjë ligj, në asnjë lloj adhurimi ose bashkëpunimi që ka ligjëruar Allahu, në cilin ne Allahu më dhuar të na lejoj që të kundërshtojmë urdhrin e tij për mos prishur bashkësinë islame. E çfarë bashkësie islame mund të ketë kjo lloj bashkësie, në të cilën njerëzit bashkohen në të kotën, bashkohen në adhurimin e Allahut, jo sipas asaj që ka ligjëruar i vet, por sipas dëshirave të njerëzve. A ky është bashkimi që kërkon Allahu për nesh?
që ne ta adhurojmë Allahun jo në ditën kur ka vendosur për ta adhuruar, që ne t'i them kurbanet jo në ditën kur e ka vendosur për thërë kurbanin, atëherë neve po bëjmë atë që duan njerëzit dhe jo atë që do Allahu subhanahu wa taala. Kjo nuk përnohet. Të njëjtën ide e ka shprehur dhe Ibn Rajab al-Hambali, edhe thot nëse gjykatësi, nëse të gjykasi, Ibn Rajab al-Hambali ka bërë një libër ka stile për çështën e hënës dhe thot nëse një gjykatës i vinë dëshmitarët të cilët kanë parë hënën dhe ai e thot troç, unë nuk du ta marr parasysh dëshminë e tyre dhe nuk ecem me dëshminë e tyre, nuk ka arsye, thot nuk du ta pranoj, thot nuk ecet mbas ti, por ecet mbas shikimit të hënës, unë nuk niqet. Të njëjtën gjë ka përmendur dhe komisioni i përhershëm, komisioni i përhershëm i fetvave me kryeshepin bazën dhe dietarët e tjerë të komisionit të përhershëm e kanë shprehur qartë në një fetva në cilën janë pyetur për një person i cili ky personi kishte qenë në operacion dhe nuk kisha gjuru Ramazanin, dhe Ramazan me kurban bëjmë një soja, sepse të dy fillojnë me hënë. Nuk e kishte gjuru Ramazanin, se kishte bërë operacion, dhe e kërë pyrit komisionën për eshëm i thotë shumë. Unë thotë, duat të gjërej, mirë por nuk disa të gjërej, sepse këtu në vëndin tim, ku e jetoju në Algjeri, El Gjezajr, këtu ka në gjuru 30 dit me kalendarë, kurse në vëndet tjerë islame ka në gjuru 29 dit me shikimin e hënës. Sa dit du zvëncoj unë kaza? Edhe i thot komisioni i përhershëm, përgjigjja e tyre është dhe ndodhet tek libri që kam shkruar për këtë çështje. Thon komisioni i përhershëm thot që ti duhet ta agjërosh 29 ditë ajse as kanë agjëruar ata që kanë ecur me hënën, sepse llogaritet astronomike nuk lejon fetarisht dhe nuk lejon ndiqen, edhe pse ti domethënë normalisht pa kundërshton ata që kanë në vendin tot. Edhe gjithashtu të njëjtën ide kam përmendur dietar të tjerë të shumtë. Mjafton me kaq që njëriu të kuptoj ku është e vërteta dhe ku është humbja që të ruaj adhurimin e ti. O vëllezër, Allahu alem se sa do jetojmë ne. A do jemi më vitin tjetër apo nuk do jemi? E rëndësishme është që çdo njeri për ne ta ketë vatën vesh. Mos ju bind krijesës në kundërshtim me urdhën e krijuesit. Se nëse i bindes krijesës, nuk të bën dobi tek Allahu më dhurë krijesa ditën e gjykimit. Dhe nëse i bindesh krijuesit, nuk ka çfarë të bëj krijesa në këtë dynja, se bon ti s'kaç të bëj. Nuk ka çfarë të bëj përveç asaj që ka saktuar Allahu më dhëruar. Nuk të bën dobi tek Allahu më dhëruar kryetari apo nënkryetari apo presidenti apo tjetri apo tjetri. Kurse Allahu më dhëruar është ai që ka në dorë dëmin dobin. Sikur gjithë dynjaja të mlidhen për të bërë dëm, ata nuk kanë mundësi të bëjnë dëm vetëm sa të që do Allahu subhanahu wa taala. Tek e funit fare. Po çfarë po bëjmë subhanallahu? A po bëjmë në i krim, pse e adhuruam në Allahu sot? Përse ne po ecim me hënën? A është në i krim kjo lloj veprimi, subhanallah, që duhet të trajtohemi të lloj forme, edhe të qumi sikur me qenë kriminal, ashtu çfarë po bëjmë? Në kohë që ato që kundërshton urdhën e Allahut, e që vetëm ty s'u mburrë të mirë, hasbi Allahu ni'mal wakil. E vërteta luftohet, kurse e kota mbështetet. O vëllezër, hapni sytë dhe kuptoni, se në një të ardhmë të afërt, po u them një të ardhme të afërm me djeni të plot, do të vinë çështje më të mëdha se këto. Ne tash momentalisht, por çdo rastin do të them të lëgjë dhe kësaj fundi inshallah. Ne ndodhemi pranë një fitneje shumë të madhe e cila ka ardhur këtu në Shqipëri në vendin tonë. Dhe kjo fitneje është fitneja e bashkimit të fesë islame me fe të tjera. Qafirët kanë thurur një prej kurthëve më të mëdha në historikun e fesë tonë. Dhe kjo kurdhë është që ata duan të bashkojnë fejnë islam me fejnë krishterë dhe me fejnë qifute. Si? Duan të bëtojnë Kur'anin bashkë me Biblën. Ti bëtojnë së bashku, që nese pas nese dhe ti përzijen, vërtetë më të kota. Duan të ndërtojnë një gjami bashkë me kishën dhe sinagogën që kur shkojnë gjithë së bashku për të adhuruar Zotin së bashku në vënd. Duan gjithashtu që ne ti përnojmë krishterë qifute si vlezër, në i kohë që ata shajnë Zotin, ata thonë Zotin ka birë. Niko që Allah më dhuar ka thënë, më shanë mua pire ademit kur thot që unë kam birë, dhe ne këta në thënë, ata e mdhëzit tanë, duan për ne që ne të quen fenë që futa e kështere, fetë mirë, që nuk është të fujizuar, nuk është e kotë. Niko që Allah më dhuar ka thënë në Koran, inë në dina, inë Allah i l'Islam. Feja për nuar të ka Allah është Islam. O me jep të rigaj e l'Islam i dina, fele ju këbëlamin. Kur shkërkon për e l'Islam i fetitë, nuk për nuar për ti.
dhe po ua them vëllai me dinit plot, kanë hapur për këtë që po them tani departamentin e harmonisë ndërfetare dhe dialogu ndërfetar. Çfarë është ky lloj dialogu ndërfetar? Ky lloj dialogu ndërfetar për cilin ta flasim është dialog për dialog në me tre palëve, tre feve, për të gjetur një fe të përbashkët në të cilën të kënaqen çifut krishterë dhe musliman. Këto lloj gjëje kanë bërë në vende të tjera, edhe po e bëjnë këtu dhe Shqipërinë duan ta kthejnë në shembull për gjithë botën islame, që kështu duhet të jetë Islami. Dhe kanë folur edhe nëpër media këtu te ne, edhe kanë thënë që muslimanët duhet të evoluojnë. Për këtë arsye ta quajnë Islamin Islami Europian, të të mikysh Islami mirë. Dhe na ndajnë në dy grupe, Islami Europian dhe Islami ekstremist, që ti shkelin me këmbë ata të cilët zbatojnë Kur'anin dhe Sunetin siç duhet, edhe ti ngrenë lart ata që duan dhe u bindën atyre në epshën e tyre, që ta shkatërrojnë Islamin e vërtet dhe të ngrenë një lloj Islami i cili i pëlqen Perëndimit. Se që kuptim ka Islam Europian? Europa i gjithë është kufër. Ate Islam Europian do thot Islam kufri. Edhe Islam edhe kufër të nuk bashkohen të dyja. Kush bashkohen dhe mjë tyre, a i nuk është vetëm se qafir, asgjë tjetër. Nuk ka se si tjetë musliman e i që bashkohen dhe mjë Islami dhe kufrit. Allah subhanu wa ta'ale nuk mund të adhuruar bashkë me iblisin. Vetëm Allah duhet të adhuruar i vetëm. Dhe kush përnon që të kush parnon fe tjetër përveç fesë islame, dhe parnon që krishterët që vut janë vëllezër dhe nuk janë të dalë nga feja islame, dhe nuk qojnë qafira, a i është vetë si punë të tyre. Dhe për të karën do korë të gjithë jetarët e islamit, dhe kush dyshon të feja ti është rëzik, u a them të lëgje vëllezër, se së shpeti do shikoni gjërë të çuditshme. Për në runi fen tuaj, sot ne i kundështuam atë një çështje hëne, mbase disa u duket e vogël, por kjo është e madhe. Edhe kjo lloj gjeje, kjo lloj rezistence do t'i bëj ata që ta kenë më të vështirë, që nda bindin neve për një gjë dhe më të madhe. Për këtë arsye, kush e vlerëson një çështje të fesë, sado e vogël qoftë ajo, ai dashi pa dashi duke kuptuar apo jo, ai ka ruitur fenë e tij në çështje dhe më të mbaja. Iblisi dhe shokët e tij, nëse të bindin që ti do shkosh aty nga mbrapa në çështje të vogël, ata do synojnë që të çojnë nga mbrapa të ndjekësh nga mbrapa dhe të çojnë mbrapa atyre në çështje të mëdha. Edhe nëse ti nuk u bindesh aty në çështje të vogël, ata më të vështirë kanë për ta pas, për të çuar ty humbin në çështje të mëdha. Për këtë arsye, qëndroni në fen tuaj dhe keni frikë Allahun, sepse vallahi po vijnë dhe kanë ardhur kohë shumë të këqija. Fitne shumë të mëdha, dhe mos i mashtrojnë fetva atyre që japin fetva. Dhe mos i mashtroni emërtimet të tyre, sepse feja e Allahut është e qartë, Kur'ani dhe Suneti. Së fundi, rregulli i përgjithshëm është ky: kush dëshiron shpëtimin, të heci me gjërat e sigurta në fe. E sigurta që e pranojnë të gjithë kush është i muslimanët, të heci me shikimin e hënës. Pastaj detajet e tjera a duhet më ndjek, duhet më ndjek ta nëse dikush nuk e kupton. Lago për tyre dyshimtave dhe hec me sigurtën. E sigurta duhet me hënë. E sigurta është që Islami s'ka lidhje me fe të tjera. Për këtë arsye ne s'ndjekim ato. E sigurta është që njeriu atë që ka bërë Allahu haram është haram. Dhe nuk bëhet halal për dëshirën e askujt. Lutë Allah.